Shikuar dhe shikues, ju përshëndes të gjithve dhe ju sot të ndiqni këtë edicion informativ këtu në Belsh TV. Diga në Vlashuk, pjesë e bashkisë Kuçovës, që për ndërtimit të saj në kohën e komunizmit vazhdon të mbetet ende në funksion. Tharja kënetave të shumta në kohën e komunizmit për të shmangur shumë sëmundje vdekje prurse, si malaria u kthye në prioritetin kryesor të asaj kohe. Të shumta janë historitë e tyre, por për post kësaj dhe ndërtimi digave, me projekte të realizuar fillimisht nga bashkimi sovjetik, sollen mjaft benefite. Një nga këto diga është ajo e Vlashukut, e cila vazhdon të jetë ende në funksion, të cilën historinë e saj do ta mësojmë në vazhdim. Zoti Aslan është një nga këta punonjës që në kohën e rinisë së tij ka punuar në ndërtimin e kanalit të digës. Zoti Aslan, si lindi nevoja për ndërtimin e digës së Vlashukut? Po. Shqipëria sapo ishte shliruar. Dhe vendi ynë, populli i gjithë vazhdonte atë vrullin e luftën nacionale shqiptare. Edhe në atë kohë. Pra ishin vitet e para sapo ishte shliru Shqipëria. Në këtë kohë të gjithë njerëzit, edhe në fshat, rinia veçanërisht, me tezga të bashkuar, pastronin, rregullonin. Desa ishte dhe koha e veprave të mëdha. Një ndër këto vepra ishte edhe kanali i muzikës. Kur ka shkruar Aleks Shaqi, ecës ka të sosë, pra i papundshëm. Ashtu si shumë të tjerë, edhe unë, në moshën shumë të re, në moshën 16 vjeç, u regjistrova dhe filloj të punoj në kanalin e muzikës. Mbas një vit e ca, kur unë për shembull do të kthehesha, i mora leje edhe brigadierit, sepse kishte një nevojë në familje, 5 minutat e fundit, pra ishte viti 1952. Tani kanali edhe kishte hecë andej, vazhdonte edhe këtu ke lumi. Unë ishin ndër ata që punonin aty, jo vetëm, po brigadë si quhej. Dhe punonin me vagona, me karroca, me çdo gjë, me mjetet, domethënë, sepse ishin vitet e para. Në momenteve ishim duke mbushur vagonat. Njëri nga shokët, pa dashje, e qelloi atë tokën që na qëndronte mbi kokë hapësisht. Unë ishe më larg nga të tjerët, por ishe në vend që ishte bosh lek. Ai që e shemi dhe unë, azurit, brenda dhe u. Në këtë moment, një shokët tanë, se duke e para të që a ishe më rëzik si pas tyre, ku se më rëzik ishe unë. Sepse unë kishe rënë në vendet bosha, trupi ishe këthyrë si punë, këshu. Kur bënë fiskultur, edhe e këthen trupin, edhe u lartë, edhe vazhdojnëte. Ata ju lëshunë ati dhe shpëtunë atë para pasaj unë. A e vazhduat më punën në digë? Jo në digë, por e vazhdu në Kuçovë. Sa e rënd ishte puna aty? Punë fizike, duke punur me karroca, me vagona të mbushura dhe i transportonim aty ku duheshin. Kjo ishte puna. Punëtorët e tjerë nga i kishim? Punëtorë kishim nga disa fshatra, nuk ishim nga dëshirën i vetëm. Pra, se kishte mjaft punëtorë. Ndërtohesh kanali, kanali ishte i lidhur me bonofikimin e Durrësit. Pra ne ishim një degë të bonofikimit e Durrësit. Kështu që brigatat ishin disa brigata. Të përcaktoj një numër është, si mund të them, aty ku paraqitesh nevoja, shkonin brigata më shumë. Ku ishte duke përfundur puna, paksoheshin, si mas nevojës punor. Por njerëzit, drejtuesit e unë për vetimi, i admiroj edhe për disiplinën, edhe për rregullën, edhe për sjelljen ndërmjet punëtorëve. Në ndërtimin e digës kanë marrë pjesë edhe të burgosurit.
Po, të burgosët ishin veçanërisht nga ne. Punonin. Se sa të rëndë kishin punën, për ata së mund të flasë, se ne kishim sektorin tonë. Sektori ynë, së mund të flasë. Sa ishi i dënuar. Po, me gjitha të puna kjo ishte e kanalit. Ose mund punon dhe më shumë, se punon, po ne të orashin kishim. Edhe na jepshin dhe leja, si thashon mora leje për 5 minuta, unë do iqe. Qenë 5 minutat e mija ato. Ja, shu ishte. Ndërsa përgjësi për mbarvajtjen e saj sot, Zoti Pëllumb, na tregon më shumë detaje rreth funksionit të saj ende aktual. Kjo quhet Diga Vlashuk, unë quhem Pëllumb Ago, mbirëmbajtës i digës, prej 33 viteve si punojës, dhe sqaroj se kjo dig shërben për të vaditur tokat e Myzeqes, tokat e Lushjes. Kjo është në funksion me fjalë. Kurse tani është rregulluar se është bërë hidrocentrali i Banjës i Moglicës, e tani vjen gjithmonë ujë i pastër i kulluar dhe pa mbetje, pa aluvion. Diga përbet prej 10 portash që shërbejnë për të futur në det ujë, kurse kur fillojmë sezonin e mbushjes së rezervorit të Tanës, i mbyllim të portat e digës dhe shërbejmë prej 2 porta furnizuesi. Deri tani është në gjendje të mirë, më vjen gjendje të fortë diga. Kështu që është në funksion. Ka pasu dhe ndërtime me vjallë që kanë bërë të dhemzat këtu, që kanë bërë në 77-ën, është rikonstruuar komplet të ajo bazamenti i digës, si që është dhe firma Fleta, Anibi, aty që kanë punuar. Kështu që i kemi në gjendje të mirë për të shërbyer për vaditjen e tokave të Myzeqes. Të ndëruar televizikues, këto ishin të materialet e përgatitura për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë me ju takofshim.